Vamos, vamos, vamos. Ta bojon me i konë vend kadrisë o e gjia. E bëri. Tu një ju djenë, ja. Hajde, ta një e ka... Këtë të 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 shë. Sametin. Me qiftët fitues e Andrea Sametin. Hajde. Qo dhe pja dhe. Apo e shëfti kadrisë Sametin? A, është me fundit? Po. Po e fundit. Po shë këtë në shtojnë në qëtë. Që këne ke shëtë, vëllë. Sametin. Edhe dënjim, mila. Sametin e fiton. Edhe dënjim, mila, vëllë, probleme. Kus të mëni se fiton? Besoj Sametin. Sametin. Sametin veç përqëndrohu mirë. E gjithë kur të? Mendo si kur e ke Hasmin për balë. Ja, ja, Hasmin. Tre. Një, dhe të regjia, tre, dy, një. Oj! Gjënja. Tre. Dë. Një. Që që mi mikë është bësa me? Mos bë një reagime. Im Shejli Andrea. Bravo, Samet! Samet, ki? Samet, këtë lërë. Edhe dënim? Valaj, së mojnë e dënim zërshëm. O kry. Dhe të punë pa ju në njëzët, pa të. Puna koma të kam vërë nësë në gjithë, asë drejtë. Që s'lejo dhejtë. Ta e shumë. Qa? Qa e ti interesi komplet, o Samet? Samet, dënim. Dënim, dënim. Jo, nuk di valoj farë dënimi, sërëzësht. Pret, në shpak. Asë, jam pompër, jam 50 pompër. Hamë Samet, mësë posë ku s'kene i mëndim, po tu je. Pe gjojën e një ropë temën me shkyke. Pse me shkira më tome? Ose ju, dve... Ja, ju. Valojs... Dva të mire kënja. Falem dhejt, apo do? Pa e jemi jam, në rajë. Ha, o Samet, mësë në posi filozof. Dhe shpak. Me thyt trivoa dhe mi pi. Jo mi gju, o Samet. Jo mi gju, po mi pi. Mi pi. Trivoa pa pjek, pa zi. Jo, jo, tre, jo. Tre. Kaka. Se jo menova dënimet TikTok, kur janë konë. Si qa dënime është ma menej TikTok? Qa kemi ndresh? Se di fare. Okej, dy, pa. Ja, tre le, rëgjia ka rëta kërë me tre. Tri. Tri, pa. Tre, pa. Ta? Tri. Që kemë maj letë, vëlloj se të tronë. Që të bëjt do pitë revis? Pa. Ma mirë se për shembul me ngajta dishka, me shku me një koma dishka. E pitë e? Pa pra, pa. Vëllë e kësof, mu në zejë. O, zëtë, una vola pa i pashon. E, dhe tre. Për shpivë. Këtë jo, e këmë di që e fitëj se... Kërë në konë tapet, Marcella të kësim si mshilë që së të heqë. Ja, pa kur gjo, Andrej, veç qështë. Jo, se aone, për zotë një. Nësi qëtë kur gjo, veç vez kështo. Ti përzi se nuk i kalla vez. Ukry, që se do këtë pa mirë, ukry. Shtyu për kamerën atje për balë. Ukry. Shtyu dhe për kamerën aty që e kim, shtetu shumë bra. Ullë aty të seti. Që mos i blokosh, shabonin. Ma mirë që kjo që e parë që gjenem, se me ngoj ta me bonej sen të zërshme. Andrej, qëpë si gjenetet. Nga marë jo tre vesë, ja. Të i qëpë si gjenetet, ha! Zotë, që të falë. O, bon, bon. Këto, tapet, kuj në konë? Gëzuar me vesë. Falë, ata, ja. Sa ta këshin dhe ata ma të zërshme, dhe sen. Adi, bismillah, bismillah, bismillah. O, nuk e shafë datë. Që është i gjenetit, to Andrea. Zotit pas të falët më katër, njetë. Nëzor a zorë. Ha? U që e në tu qunë, i iku pëllesh.
A mi. Po, e mirë. Ja po thash sot hajde do të bëjmë një mëzor shumë. Na ha pak dark, Andre. Ç'ke mund? Ha, sot bëmim. Ja se